E emigruan e sa shumë rëndësinë që kishe ki komunitet në Venecia, baston të shkoj sot atje për Venecien, e kemi aq sheshe, aq rrugë, që janë Calle degli Albanesi, Piazza degli Albanesi, e kemi dhe di shkolla degli Albanesi. Di shkolla. Se këthe atje formohi kjo klasë, që ishin intelektualë, që ishin të kisha, të ambientet, Nëse një vete sot tek Palazzo Ducale, ku ishte qendra e del potere, pushtetit të Venecijës, sheh lartë një afresk që është atia Veronesi, rrethimi i Shkodrës, l'assedio di Scutari. Mamma mia. L'assedio di Scutari. Edhe tek ajo që ishte anija që ku Venecia festoni atë martesën me detin, Bucintoro, zbuloi Luciana Dinze, në krye të Bucintorit ishte një krye që ishte kreu e Skënderbeu.